Fshati Beragosht është vetëm një nga 6 fshatrat e komunës Dardhas të Pogradecit, që jeton në varfëri ekstreme, pasi duke qenë zonë malore, banorët atje tokën e kanë të pakët, dhe të ardhurat që sigurojnë nga jo pak tokë e disa kokë bakti, nuk ju mjaftojnë për të mbajtur frymën gjallë. Ndaj, edhe për këtë arsye, galeritë e minierës që ndodhet në fshatin e tyre, e shikojnë si vendi ku mund sigurojnë bukën e gojës për familjet e tyre. Sazan dhe Arjan Hamolli, bashkë me njërin nga tre vëllezërit që mbetën në galeri, hynin pothuajse çdo ditë në minier, ashtu siç kanë bërë edhe 3 ditë më parë. Kjo këtu është galeria ku 5 të rinj të fisit Hamolli nga fshati Beragosht i Pogradecit kanë hyrë për të mos dalë më gjallë prej anëtej. Të 5 kanë hyrë për të siguruar hekur, të cilin më vonë do ta shisnin për të siguruar bukën e gojës. Por ata nuk arritën të dalin gjallë që andej, duke thëdhuar me tej varfrin dhe dhimbjen në familjet e tyre. Duke qenë se povonoheshin për të kthyer në shtëpi, në drejtim të tyre janë nisur dy vëllezërit e tjerë të familjes Hamolli, por e kanë pasur krejt të pamundur për të hyrë brenda. Një nga banorët e fshatit ka sjell një bombul me oksigjen me cilën është bërë mundur të hyjë në galeri, por të nxjerr prej andej vetëm njërin nga dy vëllezërit. Ndaj edhe është kërkuar ndihmë specializuar nga grupi kërkim shpëtimi të minierave. Neta Hamolli, nëna e tre vëllezërve që mbetën pa jetë në galerinë e kësaj miniere, tregon se familja e saj jeton varfëri të plotë që nga vdekja e bashkëshortit të saj i martova me vdekjen, thot me slotve nëna që tashmë jeton e vetme në shtëpinë e saj, që është gati të shëmbet. Më dhe tyra është në djemë ka të më vinin të punonin, ku do që vinin të punonin, s'kishte e punë, birka të nenës, edhe e futi kokën djelin të nilët. Unë djemë ka ti kishe burra, ma mu bëmë për të tre, di martoj një zote, si martova atot. Mi ikë në djemë të panuse. Nuk mund të jetohet vetëm me 28.000 lekë të vjetra që marrim si familje në komunë, thot babai dy vëllezërve të tjerë që humbën jetën në një nga galeritë e kësaj miniere. Në oborin e shtëpisë kanë mbetur kabull e hekurat pashitura të marra prej djemve në minier. Unë si prind nuk i detyroj një djem të t'i thoshin që të hynin brenda në galeri. Palli i tyre, ekonomia e tyre nuk jetonin dot. Se djali ishte martuar me nusë, me fëmijë, me shumë. Sipas prefektit të Korçës, Ardit Konomi, vite më parë, pas një tenderi të zhvilluar, një firmë ka mbyllur hyrjen e këtyre galerive të braktisura. Por nga 15 metra thellësi që duheshin mbyllur galeritë nga firma, tunelet janë mbyllur me vetëm 5 metra, duke ju dhënë kështu mundësi banorëve të hapnin një pjesë të mirë të këtyre galerive. Ndërkohë, pas ngjarjes ku 5 të rinj mbetën në thellësi të galerive, prokuroria ka filluar çështjen penale në gjendje të lirë ndaj kryetarit të degës Alb Miniera Prenjas, Pogradec, si dhe rojës i minierës së Beragoshtës. Të dy akuzohen se me detyrën që kanë pasur nuk kanë marrë masat e nevojshme për ruajtjen, administrimin dhe mbylljen e galerisë ku kanë gjetur vdekjen të rinjt. Kjo është familja e dy vëllezërve Hamolli. Pamjet flasin vetë, varfëria është në ekstrem. Kështu është gjithë fshati Beragosht, i varfër në kulm, i varfër dhe në dhimbje, sepse fshati duke qenë malor tokën e kanë të pakët, mundësit për të punuar e për të marrë me bujësi e blekturi janë të pakta. Në kushtet tila, vetë me mundësi kanë mbetur galerit e minierës e Beragoshtës. Aty, ku pak hekur, do të thot një kile buk më shumë.